Mbrëmë në organizimin e kryetarit të Gjilanit Lutfi Aziri, kabineti i tij, respektivisht drejtor të drejtorive në Gjilan, kanë mbajtur debat publik me banorët e fshatit Bresalc. Në këtë takim ishin të ftuar banorët e fshatit, me çrast pjesëmarrësit kanë treguar për hallet e tyre dhe kanë shprehur kërkesat e banorëve. Takimin e ka hapur kryetari i këshillit të fshatit Haxhi Kurti, i cili ka thënë se që nga pas lufta Bresalci ka qenë anashkaluar sa i përket investimeve, duke shtuar se nën qeverisjen e kryetarit Haziri gjërat kanë ndryshuar dukshëm. Gjatë këtij viti kemi pas investime nga komuna bukur të mira. Rreth 4 kilometra gjys asfalt, mbi 10 kilometra kanalizim. Gjithashtu vazhduan dhe rrjeti i sjellësit, drejtimi publik si dhe ndërhyrje të ndryshme nga vërshimet, për shembull urat e kurtesh, rregullimi i kanalit të urave të shiut nga lagja xhamisë deri te shkolla. Në fjalën e tij hyrëse, nën kryetari i Gjilanit Recep Kadriu është shprehur se qëllimi i këtyre takimeve është që të marrin drejt për drejt kërkesat me synim të ngritjes së mirëqenies së qytetarëve, duke filluar nga infrastruktura. Gjatë këtij takimi, drejtorët e drejtorive përkatëse, pjesëmarrës në këtë debat, shpalosën punët që u kryen gjatë këtij viti në këtë fshat, duke theksuar se deri më tani në Bresalc është investuar rreth 300.000 euro, kurse deri në fund të mandatit kjo shumë pritet të shkojë deri në 500.000. Ndërkaq, edhe përkundër investimeve, banorët patën ankesa dhe kërkesa, të cilat më të shpeshtat kishin të bëjnë me infrastrukturë, kanalizim, ujësjellës, ndriçim dhe mungesën e kontinjerëve në përfshat. Bardhyl Syla nga lagja e Hoxhajve ka thënë se në punimet e kryera në kanalizim, ujësjellës dhe rrugë nuk janë përfshirë të gjitha lagjet e fshatit, që sipas banorëve janë rreth 30 lagje. Sa i përket ujërave të zeza, thamë që është investuar mbi 10 kilometra dhe është bërë një punë mjaft jashtëzakonisht e mirë. Mirë po shprek kryesisht lagja e Glamës edhe lagja Xhamis. Ndërsa prej lagjës Hoxhaje, ku jam unë e deri do të thotë te deponia, janë edhe 7 lagje tjera që kanë nevojë me u lidhë me rjetë. Kurse Makfire Kurti nga lagja e Bekollëve, duke përshëndetur këtë dubim, ngriti kërkesën për aktivizimin e postës dhe rritjen e shërbimeve të ambulancës së fshatit, e që si pasaj duhet aktivizuar edhe ndrimi pasdites. Në pyetjet e parashtruara, drejtorët e drejtorive që ishin kompetent në atë që kërkuan banorët, u përgjigjen për mundësitë e ndryshimeve dhe investimeve të mundshme në realizimin e kërkesave. Në këtë takim ishin pjesëmarrës dhe njëkohësisht pyetjeve të banorëve u përgjigjen nën kryetari Kadriu, drejtori i bujqësisë Ramiz Ramadani, ai i shërbimeve publike Naser Korça, drejtori i shëndetësisë Nejat Hajrullau, i kadastrit Sadudin Berisha dhe drejtori i drejtorisë së zhvillimit ekonomik Agim Zuzaku. Në fund të debatit, përfaqësuesit komunal kanë paralajmëruar se shkolla e këtij fshati në verën e vitit 2017 do të hyjë në renovim total e investime do të ketë edhe në infrastrukturë e kanalizim, kurse do të shqyrtohen mundësitë e ndryshimeve edhe në sektorin e shëndetësisë dhe shërbimeve të tjera në këtë fshat.